Brama. Në Brama dhe mirë se vini në Fake Off. Mirë se vini në Fake Off me mua edhe me Aleksin. Dje, mbretëresha Elisabet ndroi jetë në moshën 96 vjeçare. Gjithë bota mbajti omazhe dhe gjithë bota e vuajti këtë humbje të madhe për njerëzimin. Por, jeta vazhdon. Sa vjet ishte? 96. E po, tiroj fëmia. Ngushëllime për familje mbretërore. Po që mora veshën që ishte shpalur ditë zije në Has? Kuma? Në Has. Në Has? Po, kryetari bashkis, përveç më të ngushëllimeve, që kishte shkruar në Facebook, shpalli edhe ditë zije. Po? Po. Po ndonjë boost, do i ndërtojnë ndonjë boost. Boost? He. Do mbaroj zija dhe do ndërtojnë boostin që do t'a bim me lekë të emigrantëve. Me lekë të atyre që janë ande. Se dihet Asi ka të gjithë banorët. Asi dhe jo vetëm. Angli. Dhe jo vetëm. E, kanë filluar kuksi këto, po Asi e kanë nisur si. Ta ndjekim kryetarin. Prej vitësh, qytetarët e Hasit ku kanë gjetur stre dhe kanë ndërtuar jetën dhe të ardhmën e tyre në atë mbretëri. Ne përulemi para veprës së mbretëresë Elizabeth dhe faleminderit mbretëresh ku presh në paqë. Ti ja vendosi se me monumentit e mbretëresë në Has ka qenë dhe jetë tashi edhe më madhe dhe detyrimisht ne do vendosim pjesën kryesore të qytetit që kurdo që të vijë në Has të ballafaqohet me busin e mbretëresës së Anglisë. Në të gjithë qytetit bashkiak, domethënë që të marrni vendimmarrje për vendosur ditë zije në ndërtim të mbretëresës për vdekjen e saj. Bravo. E, shikoni që bëjnë qunat Bravo. E shpive të barit. Do t'ja ngrejt një statui mbretëreshës Elisabet në mes të Hasit. Jani, me mua ka që vjetë sa ishte mbretëresha, pa karojtur ma dhe jetë që ka bërë. Se jetë mbretje, ku pra. E meriton në mbretëresha Elisabet t'ja ngrejt, mu në mes të Hasit biletin ngrejt dy buste se nga ata djem, Po vazhdon, po vazhdon, po vazhdon jeta. Po vjen leku këtu dhe ne mo, po këta, po mos kishim ata. Në një Rama, në një Berisha, në një Kneta. Ti e di që pas lajmeve të këshia, vin lajmet e mira, Aleksi. Pas shiut vjen djeli, gjeje pak. Naft. Naft. Naft, mor, është zbuluar naft në shpirag. Këtu, tek ne. Prap naft në shpirag? Ore, unë po të temë nga sot e tutja, Aleksa, do vendosim atë si ata të Dubajt, i ke kështu dy çarçafa me vete ti? Po në seriozisht e ke ti? Ore, unë nuk tallem doli vetë. Po na duhen edhe na duhen shamim, na duhen shamim. Ore, doli vetë Rama, po të them. Doli vetë Rama dhe dha si lajm. Po kishte vetëm një problem të vogël, Aleks. Pse? Çfar? Sepse nuk e dim, është komercial nafta, do më të më flasim për naftën. E shesim do të ne këtë naftë, apo jo? Po gjithsesi, ne e dhamë lajmin, që mos e ndjenim kështu dhimë. E gjithëm, do më thënë, kemi naftë. Viti i ardhshëm do na sjelli edhe lajmin që nafta dhe gazi që të zbuluar në Shpiran janë komerciale. Atëherë pastaj do flasim për një tjetër Shqipëri, për një tjetër fuqi ekonomike në këtë rajon. Bëhet fjalë për disa miliarda euro investim dhe bëhet fjalë për pastaj të ardhurat që me kontratat e reja që ne kemi bërë dhe me ato që do t'i takoj shtetit, do të ndryshojnë komplet bilancën e pagesave, do të ndryshojnë komplet fuqinë ekonomike të Shqipërisë. Po kjo është thjesht një ëndër e bukur për momentin dhe nuk mund të varemi prej saj, sepse s'kemi përgjigjen zyrtare. Ja urime. Urime gjithë. Ja odhën fukër aleku. Ka që ishte. Tani, ja. Më falë. Do lajmë më të matë, më falë. Ore lajmë më të matë. Do nisemi që tani që të marim naftën tonë, se dhe e naftë e popullit, besë. Ore, nafta është jona dhe bile këtu nafta do vej me 0.1 lek, më bu. Bile, do bëjmë si Dubaj, e? Ore, vajza tona që iki në Dubaj. Po, që anë bukën ande. Nuk do ikin të anë me bukën ande, do vin të anë bukë tu, bukë vendi, më ro. Anë bukën tonë. Bukë nga ato. Po, do me thënë, ne nuk e dim a e shesim do të, po që është atje është. Atje është, pun ditësh, pun për një vit do të marim vesh, po ja të ta shpjegoj unë me një video të vogël se si është kjo puna e kësaj naftës tonë. Po, po. Ape pak mundja të videon. Ja, kështu është puna e naftës. Do me thënë e gjetëm edhe... Po,
Jo, a je tha, ne do bëhemi miliarder, tha tani nga sot e tutje, do jemi një Shqipëri tjetër, a? Ndryshe, një Shqipëri. Po pse më në shumë mirë ishim ne edhe ne miliarder ishim me tonën, me tonën. Po mirë, po ai ta zgjidhi si problem. Ja, mundi, mos i ul me dritat, ndizi tër poçat, le të zi këtu. Si dhe ndonë një projektor këtu në lehtë. Ora si të mas fare po të them dritë këtu, se s'ka nevojë më për kusht. Po pyesi më ne më bur. E pa zoti Ramën që po mundohet të bënte mirë, tha, na merr naft. Tani do ta kesh më të lehtë. Do një lajm tjetër më të fortë akoma. Nuk do e rrisim çmimin e energjisë. Do e mbrojmë me dhëmb. Po dhëmbët sigur do t'ja ishte meta apo? E po tani meta jo që ata dhëmbët original, se ky ka dhëmb të vendosur, ka dhëmb nga ta. Do të thënë jo që meta Ramës ato, ta vendosi protezën, dhëmb të ri. Jemi akoma një vend dhe jemi i vetmi në diërin time që as nuk ka rrit çmimin, as nuk ka program kufizimesh. Dhe zgjidhja e onë është që ne të mbrojmë me dhëmb, kur i thonë, çmimin e familjarëve edhe të biznesit vogël. Republika Federale e Gjermanisë, lokomotiva ekonomisë europiane, po fletë për masa që janë surreale në No, se si mund ndodhi në Gjermani që të vendoset fikja e dritave, të gjitha vitrinave të dyqaneve, të gjitha shtyllave në rrugë mbas orës 10 darkës, që të kujton Tiranën kur unë bëra kryetar bashkie, është e pabesueshme. Apo se si Gjermania mund të flasi për heqen e ngrojes nga pishinat e qyteteve, apo se si Zvicra mund të të fusin burg 3 vjet, po e qove mbi 19 grad kondicionerin. 3 vjet burg. More veshtime. A e more veshtime, ja erdi dita, le kështot ja kalojmë Gjermanis, Zvicrës, Italis, në vend të parë. Po pse më krason me këto vende njërë, se unë çuditem. Po me këtë të krason. Me këtë të krason. Po më larë, po ta ne jemi me Emiratet e Bashkuara Arabe, ne jemi të naftës. O ne ata i kalua, mos ata janë tërata banor, po ne dhe njënjë. O le gjej qarë qafët, po të them dhe t'i ikim. Ja urime. A e do shej, ik hajt. Ka lama që Zvicra tha të dënon me burk, në qofë se ngrohesh, bina 30 grad. 3 vjet! E shi, të mund. Qarë fërë? Mos e verë për ligje edhe për ne vande, se ne vetë të bora dhe një gjua, po së të mbaki. Ne ishte vetëm po të vithje energji. Po këshu mund të... Qu, tani mund t'i biesh afrofe, mund të pash namin. Po t'a pjesi njërë popullin, gjdo thotë se dërgoj e njërë Soni. E, populli gjithë mund fletë vërtetën. Soni! Soni, Edi. Futi një kështë. Besoj u ka rënë vesh. Në Zvicër në qofë se ngro ambientin bin 19 grad, dënohesh me 3 vite burg. Mirë po zvizerianët në janë mërzitur, në janë shqetsuar. Më duket se ka një plan që ata të vinë këtu të ne. Pyetja është thjesht, a do ju pranojmë apo jo? Vallai ne kemi për vete, jo do vinë edhe zviceran. Po mirë se të vinë, po mirë se të vinë. Po jeni shoqë, jeni shoqë, keni mendime të kundërta. Po, po s'diskutohet ajo, po ti et mendja njësoj ishim komunizëm. Po me intelektual ti o pa ndryshon mendimet. Po. Po, do ti pranojmë, pse mos e pranojmë? Ktu s'ka ndonjë. Iranianët nuk i pranojmë. Imaginojmë për shumë, vini zviceran, edhe të vjedhi kapelen të në fund fare. Shiko, unë përsa po fletë për zviceran, ti unë i di vend neutral, vend që sigurojnë parat e gjerat, që nuk e kanë këtë natyrë që të vjedhin. O, zë bëtë qërë. Po e di unë është e që bodha ne më reflektu, ne me ato imë si dita me nodhën. Po, po janë revoltu, ata më duke të nga vinë këtu zviceranët. Po, letë vinë reflektu, ku e gjedi të vinë zviceranët tu? Në qofë se e ngrovë ambientin mbi 19 gradë, në Zvicër dënohesh me 3 vite burg. Janë revoltuar zvicerianët. Dhe gjohë më mua, dashi. Ky kryeministri që kur ka hyrë e gjithë të dalë, vetëm ka bërë deklarata dhe asgjë nuk i zbatohet. Ashtu, ha? Nuk i zbatohen. Këtë uniform të korendit e mori kur hyri në 13-ën, këtë e mori pasu, këtë më gjithë 3-4 muaj bënë nga një deklaratë, ne i themi deklarata të thata.
As gjë nuk i zbatoj, nuk funksionon kjo. Këtu të ne do ketë masa mbi energjin? Iqë, të kundër tërë. Kur kypën deklarata, shtojnë ajdu të, shtojnë gjimi. Do i pranojmë ove? Qil? Zvizërjanë? Zvizërëni. Gorë thonë këmë mordet hek jafët. Për shala sabër njështë këtë isha, dhe nërë në të degën dhe ikim për dhe jo. Dhe ikim për këtu. Që pas këtë uti? Dhe vinke Zvizërjanë tu. O të mëllë djarë. Respekte. Unë qovë se na vinë Zvizërjanë në trokasin të dera. Tak, tak, tak. Për shala gjia, zhëtë vinë në djese, online. Gjia shqiptarët, onë qonë dhe mirë persona. E në gocët e persona, vetë më gru djemin. Vetë më bashkëshorëtë, ne? Ja buvë zotin marë, ti është mirë familjarisht. E ne, që dhe bënë ne? A i për nërën, për përcet që unë dhe ri. Gjia të i për ikin. Ora, do dalin në televizor, kjo e folmja. Këta unë mire ka unë, s'ka që një gjohë. Urin mes Bruxellit. Ba. Këtu është palaqë honja. Mu gjithë energjinë elektrike dhe gazin, ma ka kësi Belgjika për një vit. Këtu është të merri, krimi. Ba. Ma rëki, ma. A vashë të gjaja, vashë. A vashë e re. E dhe regulloshë ti, e se shiko rrugën. Bojnë do ati palë zgjatë. Mu këta që të regulloje. Ur ti bojnë do ati palë zgjatë, ti pijepi kore bukë, haj kore bukë. E lejnë pensionisi me 150 euro, 150.000 lekë. Si se sa deshë ti? 1.300 euro me rajnë Bruxelles. Kushtë? Ma ka shtu rrugën zdo të rëmujnë nga 50 euro. Sa për tja mu sa lekë i hanë? Po për qaj do ti? Aj hanë. Po mi rripa bukë. Jo, s'ke lek, rripa bukë. Bukë bje, bojnë do ati palë zgjatë. Mos i bëdua kësaj. Mos i bëdua greve shema ati, shpore. Këtë qërdi? Shpore. Këme? Shpore, këtë qokë. Ate, për ne akim për kimetër bukë. Si, si? Akim për kimetër. Si për kimetër? Po. Mojët. Po, pa majnë. Ta kesh me jetë. Po, mos u zini, mër mos u zini. Në të dhe shqiptarë, dy zihem njeri me ndonë për halë. Po, mos u zini, mor se erdi naftë, qa mor gjetëm naftë, mor nuk do të zihemi me njeri tjetrin, mor nuk do të dinë si do në ajmë lekët. Ta se dinë që ne kemi shpëtuar, ne tashme jemi shejkë. Po, mos u mor, 1.300 euro të taj, po le! Do në publicitet, sa të gjejmë qarqafët e verë. Mirë se vini për sëri të gjohë. Jani, duhet të them diçka. Ma thuaj. Policia e shtetit... Qa ka policia? Është mbytur në lumë. Qa janë blokuar... Duhet pastrojt me njëherë. Janë blokuar këto kanalizimet në policinë e shtetit. Qa ka? Jo, mërë, që kanalizimet? Qa, do fillojnë dhe eqë shtetë lumë, shefat... Lumë, digjo, ka lumë, thot, për lumë që nga poshtë. Dhe pra ndaj këtyre lartë nuk ja... Do me në skapë. E pas kanë fajnë këta të vegjli të more, ne mendonim se na e kishin fajnë këta të mbëdhenjt edhe në drone, këta të mbëdhenjt qdo në të muaj, më në maj pas kanë fatë. Këta të vegjli të shefat mërë, shefat me lek, këta meri au që poshtë. Shefat me lek, këta po pja u marim. Atju, e por, si do bëjmë? Ja, ta thot aje. Kështu sekundër është fakt që ka drur të shtrëmbër, shtrëmsia cilve ka rënë në sy që duhen prerë dhe ka akoma shumë rrugë për të bërë drejt ati niveli asaj maje ku duhet dhe duhet të angjisim të trup në shërbim të qytetarëve të vendit tonë, pa haruar gjithsesi, dhe këtu duhet ta kujtoj për ata që na ndjekin, sepse kjo është një luftë e përditshme e jona dhe policisë shtetit në fakt, që policia e shtetit vazhdon t'i paguaj sot dhe gjithë ditën akoma kusure plot sa duash një drejtësie të kalbur dhe të korruptuar, e cila po pastrohet hap pas hapi nga lartë poshtë, po poshtë aty ku meren vendimet përditshme që lidhen me veprimtarinë e policisë shtetit, është ende e mbytur nga llumi. Re, kush i kontrollon këta policat më bur? Kush ja bën këto të këqija këtij më? Kush ja bën? Këti më këti të gjatit tonë. Jo, mos ja bën as kush. Policia ja bën. Policia ja bën policin. Këta të vegjëlit, ha? Polici vogël ja bën shefit më. Polici normal. E po çpas kanë. Edhe kush e ha? Shefi. E a shefi, edhe e qin shefa, tja. Sa jap një lajmë tjetër? Nga sot e tutja, Alex, dërtimet pa leje të pasanikve dhe të shefave, do t'ju jepen të varfërve. Do t'ju tregojmë dhembët të pasurve. E tha Rama këta? Ore, po të sejmë aji përveç një dhembi që do t'a përdor për të mbajtur energjin, dhembin tjetër do t'a përdor për t'ja u treguar vendin këtyre pasanikve që na bëjnë palate me nga 7-8 kate. Më fali, po është e papranueshme që të lulëzojnë katet dhe shtesat pa leje. Në pallatet që të kamurit dërtojnë sa në det, sa në rër, pa hyrë gjëmkëm. Përkundrazi, gjëmbat më hynë mua të parin, që jam aksioner me gjithë këta, dhe gjëmbat pastaj më keq akoma, ju hynë atyre njerëzve në fshat me duart me kallo që i kap
me zelt madh policia për një mur avllije pa leje apo për një ndryshim çatije pa leje apo deri dhe qytetar që rast konkret i kapur për shtrim plagash pa leje, shtrim plagash pa leje. Ky është kontrasti më i neveritshëm që mund të bëhet. Dhe kërkon një adresim të menjëhershëm, të pamëshirshëm do thosha unë, qoftë ndaj këtyre pasunarve që kanë miliona për kate e për laçe, për tulla dhe që duhen zbrapsur me njëherë ma tanë vijës kuqet ligjit, sepse e kanë bërë vijën e ligjit si një litarë që kërcejnë me lloj-lloj marifetesh, qoftë ndaj punojësve të policisë dhe inspektorëve të lloj-llojshëm, që qytetarëve ju tregojnë dhëmbët, ndërsa pasanikëve ju puthin këmbët, për ca lekë të shelbura. Re, mos kemi gjithë zgjedhje afër, po zgjedhje kemi e kemi, po më falë, unë se kuptova, do me thënë, se po në pas një shumë apër, më falë, në shpit që ka prishur, pa. Do me thënë, këtyre që ja u prishi, do t'ja u japë të reja, po do t'ja u japë shpit pasanikësh. Po, pa, do t'ja u japë shpit që të ti ki mendja kur t'ysh në shpi, ore, shpi, ore, mos ishte surprizë. Kjo prishja e këtyre shpive. Pra ndaj dhe mua se si më duket nga që po vinë këto zgjedhjet, Aleksi, po afrojmë pak, mos na i bën kështu si për të... Ka thënë, po ta prish shpi në Tiranë, po t'jap një në... Të t'jap unë një shpi në Vlorë. Po. T'jap vllaj dy një 3 plus 1 në Vlorë. E kishe këtu vilën në dy kate, në Vlorë. Një, në Vlorë. Vlor... Në Vlorë jo, han? Ku ma gjem, po them në një vend kështu. T'japin këte nga... Afër Tiranës. Po, e peti, Belinda Balluku kishte dalë vetë në aksion. Në aksion për se? Për robot? E arroj lavatriqen ajo, filloj me palate tani. Të më kishte kapur Moralix, një palat që këta se kishin parë dot. Palat? Nuk... Palat 7 plus 2 të themore. 2 kate në tok dhe 7 mbi tok. Po si? Kate. Po si se kishin? Se si kishte e dalë, si kërpuda. Po kur ishte bërë ajo sot? A i kishte, do me thënë, sa kishte kaluar kjo njërë në fillim, kishte kaluar kjo se kishte parë. I kishin thënë, po se që kishte dalë një mbrapa një palat, një të vajtur e kishin kapur. Po, e kishin gjetur. E njohim si pallat kush apo jo? Jo, më kishte dalë kështu pa dashje fare, pa dashje sesi, nuk se. Po ç'është ky pallat kështu? Pse këto pallate që dalin kështu më? Ky është një shembull dhe pse kemi zgjedhur sot të vim këtu në Farg pikërisht dhe të zgjedhim këtë ndërtesë. Ky është shembulli më flagrant, është simbolik e shkeljes së ligjit. Ktu kemi 2 kate nën tokë apo jo, Dita? 7 kate. Dhe 7 kate mbi tokë. Kemi 9 kate ndërtim pa asnjë letër. Se si kjo ka ndodhur ky, për të thënë të drejtën, është një mister për ne. Një ndërtesë në Tiranë, 7 kate mbi tokë dhe 9 kate në total, pra dhe 2 kate nën tokë, totalisht pa leje. Është e pamundur në vitin 2022 që në Republikën e Shqipërisë të marrësh një leje për 7 kate dhe ta bësh atë 15 kate, apo mos marrësh leje fare dhe të kesh guximin të ndërtosh në mes të qytetit një ndërtesë 9 kate pa pyetur as për ligjin dhe as për askën. Po nuk e pam më mor, nuk e, po nuk e pam më mor. E po mirë se po nuk duke mor, nuk duke mor Aleksi, se këta ishin në aksion duke kapur njërin që po shtronte pllaka. Jo, mo jo, e di si them. Vetë që mbretëre isha atje. Nuk e ka pasur njëri mend. Ta ka marr 10-12 punëtor, ai me të ngritur një pallat. Po jo, mos punëtor. Dhe... Ore, unë mendoj se kanë ardhur këta kinezët me kontrata pune, se këta kinezët i ngren brenda ditës to godina, kështu se s'ka mundsi kaq. Se ne do e kishim parë, po ja se pa. Do na falë një pallat. Pa ma e zum, jo thuaj që nuk e zum. E dërguam vetë Belindën atje ta kafi. Po është mister kush e ka bërë dhe si ka mundësi që e ka bërë. Dhe tes mos na dalin pallate të tjera që si kemi parë, ama duhet ta dish pa. Që do ta marri fukaraj, do ta marrin ata të pesmajt, do ta marrin ata të astiri që kishin shpinë, po për shembull. Do çfarë pallati do të bëjnë? Unë jam fukara. Ti. Dhe do ta marr shpinë atje ta zem. Pa. Tani un ta di kujt i them faleminderit, ma ke ndërtuar domun. Faleminderit do t'i thuash Belindës që e pa, se po mos e kishte par Belinda. Alla këta të bashkisë, këta të IKMT se çaj janë këta, që kanë me këtë rregullin kush e gjen e merr. Eh, kush e gjen e kap shumë. Shumë mirë. Ora, ky Rama, çka ka Rama? Ka ndonjë lajm tjetër se nuk e la me kaq ky, po prapë me policë, prapë me ata të veshlit. Po jo më me të veshlit. Ju dha 100 ditë ko. 100 ditë, ha? Po. E pa gjejmë naftën. Sa gjejmë naftën? Jo, 100 ditë kishim për naftën, 100 ditë kemi edhe në policë. Tani, në qovë se nuk dilin nga kjo thkryq, ta keni punën me mua, ta ka.
do vit ju thyej kryqet. Ka se fa, po e them un, po që kjo ishte edhe si ide. Zoti drejtori i përgjithshëm, nuk e teproj po them që brenda 100 ditësh policia e shtetit duhet dal nga udhkryqi ku ndodh. Dhe siç e ka pasur pararsi juaj, apo pararsi i pararsit tuaj, apo pararsi i pararsit pararsit tuaj, të plot, pa kushte, pa asnjë ekuivok. Mbështetjen politike do ta keni edhe ju. Telefonatave ju keni për detyrë të përgjigjeni, por kërkesave në për telefona ju nuk keni detyrë të përgjigjeni. Nga kushdo qoftë që të vinë. Dhe vetëm ditën kur unë do t'ju marr në telefon për t'ju ndërhyrë, ju e keni drejt, filloni të bëni shërbime të kësaj natyre. Po kjo nuk ka për ndonjë. Kështu që duhet të rithemelohet, të merret me krimin financiar në shkallë të larta të aktivitetit ekonomik të vendit, të merret me milionerët në shkallë të larta. Po shqyrën më erdi dita të godasim këta të më dhenjë më... Ja, shqyrën më Aleksi më mirë vonë se sa ja, ku... Ja, ngrën mishin policit dhe shkatruan. Ja, shkatruan jetën me gërëvër, gërëvër. Ja, ta policit që shikoni ashtë. Më po nuk ka kohë të mendoj për gjatë jetër më se vetëm dodhin më, vetëm dodhin vrasje, vetëm dodhin krime më. Ura mua betin policia, po goni... Goni? E, pa shtot me 3-4 polic, apo është... Polic? Që si ishin për audicional pazarat, anë mendova se ishin për audicional. Më ishin policat ata mam. Po unë thashtë e mos nga që ishë spion, dhe po e ruajnë do me dhenë që mos dalë në informacion që s'duhet. Po jo, mor Aleksi, jo... Po 3-4 polisa, po... E di qa do ndodhi nga sot e tutje. Qëfar ndodhi? Policia mund të meret me qëra për VIP-at. Dhe goni si... VIP-i ma... Ka marë 3-4. Mori nja 6. 6? Se si peca ti. Po se tipi 3-4. Urdro, ja ku e ke. Po ashtu thot, policia e shtetit mund të ofroj shërbime me pagesë duke dhënë përdorim uniformën zyrtare, armë dhe fishek manovër, pajisjet e tjera, mjetet e loguara policore dhe ambiente, në fushën e kinematografisë dhe gjatë zhvillimeve të xhirimeve filmike. Po në fakt, do të thënë këto makinat e policisë duhen, e merr në film ajo të lë rrugës, po të paktën është makinë policie vërtet. Ndoshta atëre kur kishim naftë vëlla, tani kemi naftë. Atëre të linte rrugëve. Të t'jap këto furgonat e rinj që ka futur këto. Ka këtu dorca furgona, ca makina që kanë sekuestruar këta që i kanë këta shefa. Po, për shembull të kesh një çto të them një sebeb tani. Merr një 15 polic vetëm me gjithë komisariatin. Gjithë komisariatin i thua sot do vini ndasëm, edhe pa. Festojnë, edhe ju ruajnë. Shumë shumë. Keti për shembull Aleksi për të kaluar hash-hash? Po. Merë policët e kaluar. Merë policët, ju thua, ma qoni filan vet. Jo. Lekun, më falë. Me uniform, me se fishek në nëver. Se? Nuk e bim do të sa ju tha, s'ka më. Po s'ka të palishëm, po kemi të vishëm. Po jo, nuk kam me. Ju s'do mereni, vetëm tha po ju mora unë telefon. Pa. Pa u morja e, pastaj u morja e, kallon tani. Po ti një publicitet se nuk do me me gjithë këto lajm mund të vdes sot. Mondi, drita TV e di vet, publicitet. Hap. Nga pak, nga pak, mos e tepro, Mondi, se ti merr vesh nga këto lajme edhe fillon... A, radhës tjetër mundësisht të mbyllin dhe këtë fake off, këtu se edhe kjo argjon shumë. Kjo argjon shumë se kjo ka një 6 lamba. Unë them kjo argjon të merë. Kjo të grin kjo? Dgjo. Qa ka? Po, gjetëm dhe diçka tjetër ne. Qa gjetëm? Po, gjetëm benzina, qa gjetëm? Jo, Nora Malaj. Nora Malaj? Kishte thënë që ishin lavastovilje, oh? Lerini burat lajnenët, se edhe meditojnë. Vetëm të kenë kujdes me thika, se mos presin gishtin, kur futën me ndime, e kështu me editojnë, op, kujdes. Po e tha, iku dhe lavastovi. Po ja më pas kemi pasur zgjidhje, më po fusni më burat në punë, më fusni më burat, më. Pjata larësja mund të iqet, se zakonisht të ushtrim. Se se që nga një nga elektroshtëpjate, që shpenzo ka më shumë energji elektrike. Unë në fakt të ushtrim do t'ja... Shpenzo 4.38 kWh. Do t'ja jepja, do t'ja sugjeroj, ja, Rudina, që ta bënim burat. Të lajnenat. Po, është të vëmë burat të lajnenat, ja kemi në kushtimim. Po, jo vetëm aq, po kanë një mënyrë për të medituar me veten e tyre. Është ushtrim shumë i mirë psikologjik. Ta se lanë kotë me ndosh vetë si do kursesh, mos e ti thonë të gjithan. E, ama, të me dhenë vetëm po ti esh i keq që mos kursesh, me gjithë të gjera. Po unë se prisja kur... Tërë këshillat e mund shme najda, në të tëra, mor... Shqyrë që ma tha Nora se që ti ishte lavatrishen mirë, po lavastovilja ka që... Ka qaj dute? Po, mos haroni burat, e? Burat nga sot e tutje, se gratë nuk meditojnë dot. Qaj mone, ja do laj menet. Po. Po ujnë si do të angrojnë? Ujnë? A? Ta thot laj. Po si? Ujnë do të angrojnë, apë pak mundi? Urdra. Ua. Një shiri nga poshtë, të mërë të nëzetin ajo, e del uj. Po, më falë. Avull. Belinda Balluku e fakta, be. Jo, jo.
Ka se tha Belinda, se Belinda e ka inatin me lavatrice. Ja dhe një këshil tjetër, qarë po, donë një mëmë? Hore, jani. E peq kishte bërë vakia ndi nga bashkimi. Bachoja? Qa ka bachoja? E mori njërin telefonit a sa i mirë që e bo. I mirë bachoja? Bachoja. Shikoja. Mirë mëgjes, sotë bashkim. Mirë mëgjes, ordroni, lutem. Mashallah, si kokra modë tje, që të pasha gjithmonë. Falim deri, mos e marrë në syshere. Ja, mashallah, po përpara të të mashallah. Po, flasim. Qash si kam parë sy të bat? Po, shyshyre mori njeri, thosa i mirje bërë, mos e qash s'na kanë dëgjuar veshët e bat, qoja. Po, qash si kam bërë? Qash si kam thretë? Po, filluar një kohë vetëm po vrët, vrët e me. Po, mirë. Si e ben, Jeffrey atë? A jo, po është. Tani të mësoj unë ty, Aleksi, që për shembull kur nuk je në humor ti, po? Si mund të vish në humor? Si të si mund të vish? Duke bërë kështu. Kush e thotë? E më tim, tani u çmendë që gjetëm naftën. Unë po them, ti durove deri tani të shohë vetë. Hape. Një përqafim 20 sekondë, i mirë bër, pa me plot ndjesi ku të dyja palët të çlirojnë totalisht njëri tjetrin. Studiuesit kanë vlerësuar që çlirimi i emocioneve, endorfinave e të tjerë është i barabart me një orgazm. Çka do të thotë? Përqafoni sa më shumë, sa më shumë herë nga 20 sekonda. Nëse nuk arrini dot të orgazm. Dhe kur i bëj për shkak të një herë, njerëzit e kanë peqeshura si budalla, domethënë, a kupton, sepse janë ca teknika me nxjerrjen e gjuhës. A po e ke? A kupton? Po. Dhe me domethënë brenda pak sekondave ti ndryshon humorin tënd, rrit energjinë tënde. Edhe cilat janë? Ja. Po shkin nga disa teknika pastaj po prap me gojë që janë filmaret e zjarta që për shembull është kjo. Po, po. Okay, just do what I do. Ha. Ha ha. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Shuk, shuk. Ha? Duke që prajë për qesh me ne. Për qesh, për qesh. Ka me thënë. Po që këtë bëndë të të... Petja dhe gazetare si tha, orë tër budalin bas me embli dhe ne. Ora, po fish ma... Për që ishte kjo i qeshur? Ishte a imo që tha unë e këta e bera Kastile. A i që i ben gjerat Kastile. Po ma edhe në fund direkt, po që ishte me të madhe si me me. Vedi, do me thënë ka arritur... Ka arritur bota në atë moment ku të gjithë kërkojnë vëmendje me budalalishe, vla. Po jo, ma i titri të mëson të leqë... E më mishte, ndoshta dhe s'marim veshme? Kush qesh? Ndoshta... Jemi qikinjora... Dorim ne tani të qeshë. Da i njerë që... Apo do t'a mbyllim. Nja se përse... Nja se... Ahu ha... Mja dhe shëse je bërë dhe babaf. Do t'a mbyllim. S'na dhe një pirë, s'na dhe mbyllim. Mondi, do t'a mbyllim, do t'i ullim qik drita se... Po lere më ne gjetëm naft, po lere më t'a apet drita. Po lere ne gjetëm si të sjellim u morim, ba naft ka. Po mirë, po morim, ajo e shtë të duesh. Po na erdhëm... Hajde, natën e mire dhe shihemi javës tjetër, fundjavë të mbarë. E mos aironi si t'a sjellim u morim, e? Kujdeset e...